Do të flasim tani për aktualitetin politik. Jam në studio me ish deputetin Petrit Vasili. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Vetëm pak minuta më parë kemi ndjekur në një deklaratë të kryedemokratin Basha dhënë për Deutsche Welle pas takimeve në Bundestag dhe ka deklaruar se nuk do të ketë zgjedhje lokale, pa u dënuar ata që sipas opozitës kanë vjedhur zgjedhjet e shkuara. Ka një ndryshim në qëndrimin e opozitës? A do të shkohet në zgjedhje pa kryeministër Edi Ramën apo? Nuk ka asnjë ndryshim në qëndrimin e opozitës. Ajo që Lulzim Basha ka thënë është një koherencë plot me atë për cilën ne jemi larguar nga parlamenti, për cilën ne jemi në protesta pa ndalim dhe për cilën shumica tashmë dërmuese e shqiptarëve e provuar katërsipërisht është në mbështetje plot se kauze. Sepse kur asnjë nga ata që janë kapur fajtor në flagrancë në nivelin më të rëndë të saj nga vetë prokuroria shqiptare, as për njërin prej tyre nuk ka as më të voglin dënim, as më të voglin hetim, as më të voglin qëndrim ligjor, absolutisht nuk mund të ketë pajtueshmëri as me këtë kryeministri që është koka meduzës, pra inspiruesi, përdoruesi, njeriu që krijoi këtë filozofi të grabitjes votës me kriminal dhe me asnjë kënd tjetër. Ju keni përcjell sot se si lihet në burg Dorian Protoduari, një djalë aty tek Munazare që mbron balencën e tij, dhe se si kriminalët dhe maskarajtë e pushtetit që vjedhin vota janë përjashtë dhe nuk u hyjnë gjë në këmbë. Pyetja është për ju, për kameramanët, për çdo që keni për qark, punonjësit e shërbimit që janë këtu. Kjo është drejtësia. Kjo qeverisë do të drejtojë zgjedhjet. Nëse kanë cënuar rendin dhe siguri, edhe protestuesit meritojnë të marrin dënimin e duhur. Kjo janë pyetje shejtani që nuk vlen për një situatë kaq të rëndë nga e cila po flasim. Është situatë kritike kjo, është një situatë ku është vjedhur vota juaj, është vjedhur edhe vota ime. Vetëm këtu s'bëjmë dot pyetje provokative, të cilat mua nuk më shqetësojnë sigurisht, por po ju them prapë. Drejtues të lartë, keni ministra, keni kryetar bashkie, njësh me kriminalët, të përqafuar me kriminalët. Një qeveri manipulative dhe grabitqare votave me banda kriminale nuk ka asnjë të ndaluar. Pra, mesazhi është vetëm kaq. Ai mesazh i cili doli në kronikat e Rajit, të kolegëve tuaj të Rajit, ku trafikantët thoshte votat kanë droga ka bler votat, pra kriminalët dhe do blej sërish. Besoj e mbani mend këtë batut, shumë të rëndësishme. Dhe pa u ndar një herë përgjithmonë, ku të hyj drejtësia, ku të hyjnë prangat për këta, për çdo një që prek votën apo blen votën nëpërmjet kriminalëve, tu s'mund të ketë as demokracia, as liri dhe s'mund të ketë qetësi ky vend kurrë. Zoti Vasili, në fakt ka një drejtësi të re, vetingu po vijon punën, çdo ditë ka gjyqtar që kalojnë në këtë sit të drejtësisë së re, mund të themi. Nëse do të vendosen masa ose dënime më të rënda për vjedhësit e votës, siç e cilësoni, mendoni se do të shkëputet ose do të mbyllet përgjithmonë kjo histori? Teksa sot të mos i ngatrojmë gjërat fare, sepse duan teleshikuesit tuaj duan gjëra shumë të qarta. Asgjë sot në kodin penal, merr dhe kodin zgjedhor brenda dhe ç'të doni, nuk ka as pengesën të vogël për tyre që këta maskarënj që kanë mbledhur votat, që kanë mbledhur e kanë rrëmbyer votat me kriminal, të vënë në burg. Asnjë pengesë nuk ka. Ka vetëm një pengesë. Që është? Shteti i kapur. Drejtësia e kapur, prokuroria e kapur. Në rregull? Çfarë do të ndryshojnë? Sepse kjo prokurori, kjo drejtësi, kjo polici, shteti, ju e keni ndjekur një konferencë shtypi të nga LSI-ja, ku demonstrua se si disa të rinj, po dy prej tyre, duke hipur në autobus, rrëmbehen nga njerëz të pa identifikuar, si polic, futen në furgonin e policisë, shahen në mënyrë të poshtër atje brenda në furgon të policisë, dalojnë çan policia dhe u pyetet pse ishin në protestë, jeni në protestë, do veni përsëri në protestë, i bën këto janë që bën ky shtet. Dorso këta maskarënj që rrin atje dalin që bëjnë gjym muhabetin me kriminalët, atje për të vjedhur, për të grabitur vota, e thotë jepi paratë, posta dha votën, sta dha votën, shko merri lekët, kriminalët të rrugëve atje, trafikantët të gjitha, për këta nuk ka asnjë të ndaluar. Në rregull? Kjo mungon vullneti politik apo ka probleme drejtësia? Është kapur drejtësia, po ju them. Po ju them është kapur, sepse drejtësia u kap që kur prokurori i përgjithshëm u zgjodh në shkelje kushtetutës me 69 vota. Pse u bë terror kjo qeveri bashkë me kryeministrin, që ishte shkoli kushtetutën me dy këmbë.
që të kishte pandër shkushmëri. Sepse, dosja 339 dhe 184, bubullon që nga Amerika, zëri Amerikës, RAI e ZDF e thonë, ka 2 vjet e blokuar. Përgjimet e bëra nuk zbardhen. Nuk zbardhen, e kanë detyrim me ligj zbardhen. Ka zbardhur, po zbardh opozita përgjimet, që s'është detyrë e saj, dhe nuk i zbardh opozita. Dhe kam një tjetër. Po. Në vijim të asaj që ka Lulzim Basha me drejt ka thënë. Sot Ervin Seliani, në emër të Partisë Demokratike, ka bërë publik disa përgjime tjera, të cilat janë aq të rënda, sa që unë mendoja që zbashku unë ju këtu çfarë ishim do kishim braktisur faktin sot, nuk e them për faktin në mënyrë provokative, mos ke kuptohemi kurrë. Po desha të them po në çdo studio që ndodhesha, do të ishim gjithë do të shkonim përpara prokurorisë me mira e do gdhieshim derisa prokuroria të çonte para drejtësisë dhe të vinte drejtësi për atë gjithë drejtësi që ka shkelur me dy këmbë. Për çfarë arsye? Ervin Seliani çfarë bëri sot publike? Që një drejtor policie që isha atje në drejtori i përgjithshëm i një qarku dytë më të madh të vendit, i cili ka deklaruar atje, ka deponuar në prokurori që atë kriminalin atë mashtruesin që bënte sikur ai Fredi Alizoti thotë, kam takuar vetëm një herë pak minuta dhe ju ndoqët vetë me syt me veshët tuaj që kishte folur 10 herë. Pra njëri që ka mashtruar drejtësi shqiptare haptës. Nuk duhet kishin kaluar as 2 minuta, nuk duhet kishin kaluar. Duhet ndaloj kudo që gjenden në territorin e Shqipërisë. Siç janë duhet ndaluar kolegët tuaj, kanë ardhur këtu i kanë ndaluar në për studio kur kanë qenë, u kanë sekuestruar celularët, i kanë çuar dhe i kanë marrë pyetje, kanë bërë procedurë verbale, çdo gjë. Ç'janë statusi kanë këta? Me që janë këta kanë statusin që janë kriminal qeverisë, i bëjnë mbylljen, koperturën, i bëjnë mbulimin, përdorin këta horrat që qeveria i përdor për qëllimet e saj, që bën sikur janë dëshmitarë të rreme gjithë këta bashkë me një dashuri të papar dhe rrinë qetë se nuk u prek njeri. Edhe kur i pyesin këta me bindur kur i thonë po prokuroria, s'ka probleme, kemi tonën. Siç merrte ai tjetër që i thoshte shko se kanë folur me prokurorin në ora 10, po patë kohë i thoshte kriminalit, po patë kohë. I thoshte kriminalit. Ai thoshte të mora për qef telefon. E doi për policisë merr një trafikante aty një çarësh atje dhe e merr për qef. Të tërë këta i keni rrugëve. Si mund të shlirohet drejtësia? Më thoni mua, kjo është drejtësiere? Kjo është krye prokurore përgjithshme. Ja pa e kërkoj llogarin këtu si ish deputet si qytetar i thjesht. Reformën drejtësie ju e keni votuar në fakt. Po pra që ishte reformë drejtësi. Por çfarë ndodhi? Po çfarë ndodhi? U kap reformën drejtësi. Sepse i rrëmbyen institucionet, se nuk i thamë ne zgjidheni Ardamarku me 69 vota. Kushtetuta thoshte me 84. Pse? Që të ishte garantuar, të ishte kandidaturë e paanshme, mos ishte asnjëherë palë të udhëhiqej vetëm nga ligji. Ka dhe monitorues ndërkombëtar, të cilët bile që ta dini, Komisioni i Venecës në atë kohë ne si majorancë dispononim 88 vota, jo 84. Dhe kërkoi mos e zgjidhni as me 84 vota, mos e përdorni herën e parë me që e keni. Po përdorni 2 të 3 të 5, pra 94 vota, që të mos jetë në asnjë rast prokurori që jetë i paanshëm mos kapet. Kjo është drejtësia. Ju lexuat sot, ju do marr pak sekonda. Deklaratën të organizatave qeveritare me Komitetin e Helsinkit dhe 2 institucione tjera qeveritare. Deklarojnë vetëm 5, po një institucioni kanë deklaruar më parë për standardin me 2 standardet e vettingut, pra shkelje të rënda për disa kalohen dhe e kalojnë vettingun sepse janë miq të qeverisë dhe shkelje minimaliste apo qesharake disa tjerë bën shkak për të larguar. E para. E dytë punës pohon që nuk kanë fonde KLG dhe KLP. Pavarësisht se drejtuesit e tyre janë 2 satelit, 2 marioneta të pështira të pushtetit, nuk thonë asgjë, e ngrën ata problemin. Sot në deklaratë keni deklaratën të freskët që sapo ka dalë para pak. Çështje procedure ka deklaruar institucioni. Që fondet bllokohen, që fondet duhet ishin që 1 vit e gjysmë përpara, dhe po të kujtoni betejat e opozitës në parlament, të cilat u bllokuan, u asfiksuan dhe nuk u lejuan, ne kërkuam që fondet të jepeshin aq sa kërkuan institucionet. Ka një prapavi kjo histori për fondet? E treta, pohojnë që vetëm 15% e vettingut është bërë, ndërkohë që ka kaluar më shumë se gjysma e kohës kushtetuese në dispozicion. Kuptoni? Pra, po nxjerrin të proceset kushtetuese jashtë radhe. Një nga mbështetësit kryesore të reformës në drejtësi, vetëm para javëve tha se reforma ka avancuar shumë. Dhe fundit, këto janë fakte jo të mia. Këto janë fakte të organizatave jo qeveritare. Edhe këtë që tha shumë vetëm në ambasadën amerikane, një nga mbështetësit kryesore. Nuk po rrestoj fakte këto opozitës, meqenëse kjo shoqëri është një shoqëria është mendje hapur. Shqiptarët janë mendje hapur, ne janë me mirën mitinje. Po kjo pjesa e ka përuar, kjo klienteliste kushdo qoftë e shoqërisë që flet shqip apo shoqërisë që nuk flet shqip. Këto janë fakte që thonë qartë atje. Dhe çfarë thonë tjetër ata? Thonë që
kemi një fakt tjetër. Sot keni dëgjuar, keni përcjellë në gjitha mediat, deklaratat të bëra publike edhe në rrjetin investigativ BIR, ku KLG dhe KLP mund të kaloj kandidat për prokuror përgjithshëm dhe inspektor përgjithshëm, dëgjuat, që nuk vinë nga magjistratët, të cilët nuk do bëjnë veting. Por KLG dhe KLP do adaptojnë diçka do adaptojnë, ata s'mund të adaptojnë asgjë, duhet të shkojnë kuvend të miratojnë ligjin. Pra do bëjnë një lloj vetingu ata KLG KLP. Ne kemi institucion të vetingut. Dhe kemi pasur një deviz vetëm, që vetingut do t'i kalojnë gjithë dhe gjyqtari prokurori më i fundit. Tani, pa veting, mund të zgjidhet dhe prokurori përgjithshëm, mund të zgjidhet dhe inspektori përgjithshëm i drejtësisë. Njëri me mandat 7 vjet, njëri me mandat 9 vjet. Dhe pyetja e madhe që bëj unë, ta dinë dhe të shqiptarët. Kjo është drejtësia e re. Për shkak të vetingut u larguan drejtuesit e gjykata, u larguat kryetari i gjykatës kushtetuese për një problem pasuri. Më rregull? E tjerë gjykatës edhe njerëz me integritet të konsoliduar. Tani mund zgjidhen në kryet prokurorisë edhe inspektori përgjithshëm i drejtësisë, njeriu më i lartë që merret me sistemin e ankimimit në Republikën e Shqipërisë, pa veting. Kuara jo dogma, po dëngla e vetingut, me të cilën i hutuan dynjan 3-4 vite vetingu, sa që u çut ditë dynja e pandyen vetingun e shikonin edhe si një riparus të kamerave, edhe si një hidraulike, gjitha vetingu ishte ai çudi bërsi i madh që do ndodhte. Ku e kanë? Mund të kishte institucion në Shqipëri zgjidhje pa veting? Po pra e kanë bërë tillë dhe thonë, jo kemi një parë. Këta dy të papërgjegjshëm, këta dy të kapur, këta dy njerëz me integritet mizerabël, profesional edhe moral. Kryetari i KLG-së e KLP-s, ja do shikojmë, do adaptojmë ca procedura, kemi ca hapësira, kemi lënë ca dritare që të komunikojmë me institucionet që janë këta, që po vënë balloma dhe arë në procesit. Ka vetëm një veting? Nëse ka vakum, do mundojnë të plotësojnë? Jo, s'ka vakum fare, vakumi se plotësojnë këta. Vakum, ligjet i ka miratuar Kuvendit të Shqipërisë. S'ka nësi drejt, këta janë instrumenta që zbatojnë ligjin. Nuk bëjnë ligje këta. Ta kënë qartë gjithë, nuk bëjnë ligje. As interpretojnë ligje, kanë zbatojnë pik për pik ligje. E këta thonë, do gjejmë ca dritare, do gjejmë ca hapësira, që janë këto dritare dhe hapësira? Po kështu lloj drejtësie klienteliste, po ne thamë që ishte klientelista e vjetra dhe lan pas. Kjo prokuroria, me që më the për drejtësinë e reti, kjo prokuroria që u zgjodh më pompozitet, ne ju e dini që kjo Arda Marku do rrinë 1-2 muaj, kështu na thanë këta vazhdimisht, që kaq që ka, të shkurtër kjo, tha do iki. Kjo i bërë një 16 muaj, gati një vit e gjysmë atje. Dhe në kohën e kësaj, ka pasur vetëm një merit në thonjza, se mos keq kuptoj njëri, të blokonte dosjet e mëdha, siç është 339 e 184. Prokuroria e vjetër, e dënuar, anatemuar, e goditur nga gjithë anët, ajo i prodhoi. Me gjithë defektet e mëdha që kishte. I prodhoi këto dy dosje të mëdha, që hedhin një dritë të madhe me këtë krim të pashëmbull që është bërë zgjedhjeve, po dhe bashkë me të dhe demokracisë, cila sot na ka bërë që të kemi një parlament monist, të kemi një qeveri të kapur deri në gryk nga kriminalet, të mos kemi drejtësi se s'kemi gjykatë kushtetuese e gjykata tjera. Ju keni parë gjykata e lartë ka 31.000 dosje. 31.000 e kusur dosje. Aq më keq edhe cilësia dhe atyre grupit vogël që ka mbetur mizerabël, ju dëgjoni 130 çështje kalon në 3 orë gjykatë e lartë në ditë. Drejtësi është kjo. Mund të mendoni ju që jeni ankuar në gjykatë lartë, që çështja juaj i ka kushtuar më pak se 30 sekonda, se aq kohë është. Po ta pjestoni 130 dosje në pak orë punë. Pra kemi të rënditur shtetin kryq e themel. Dhe jemi kthyer jo në monizëm, po në një republik të shpërbërë strukturalisht në pikpamja kushtetuese dhe në pikpamja morale. Pra kemi zhbërë çdo gjë të ngritur në mundim të shtetit. Unë përdora temin monist për të kuptuar që është rrëmbyer nga një grup kriminal politik, se nuk është as monizëm, se monizmi ishte një ndzyrë për Shqipërinë, po ishte një sistem me rregulla të qarta. Ky është sistemi më abuziv, sistemi më i kriminalizuar me cilin Shqipëria është përballur ndonjëherë. Qytetari nuk ka raportin e tij me shtetin, po ka raportin me kriminalët të cilët kanë vënë sa burratin atje në krye të shtetit, cilët e rekomandojnë ata. Në fakt, për situatën e krimit në vend, së fundmi Ministria e Brendshme ka marrë edhe masa për të ndryshuar disa nga drejtuesit më të lartë policisë në Qarqe, po i ndjek në fakt nga fleshi informativ deri tani kemi ndjekur emrat e rinj që do të vendosen si drejtor policie në qytete dhe në Qarqe të ndryshme. Si mendoni, do të ketë një rezultat kjo lëvizje e Ministrisë së Brendshme? Kjo polici, me që më hapet të temën e policisë,
në vend të merret me krimin, në vend të merret me kriminalët, në vend të merret me trafikantët, në vend të merret me rifillimin e mbjelljeve të mëdha të kanabisit, kanë rifilluar mbjelljet e mëdha të kanabisit. Në paçit mundësi, merrni kamerat dhe shkonin jug Shqipërisë. Shkonin qarkun e Gjerkastës, shkonin qarqe të tjera. Pra në vend të merret me këtë, di çfarë bën kjo? Sot kanë miratuar me vendim Këshillit të Ministrave krijimin e një kompanie me oficer, me policë të shtetit që mund të ofrojë shërbime private të tjerëve. Pra shteti, policia ngrë një kompani të vetë, e thot, po të ke nevojë juve, do bëni një dasëm të madhe juve, u duhen 100 vetë shu, bodyguarda, shoqërues, a ne, se kush e di ç'not, hajde merrni se keni 100 policë shteti, vetëm na paguani parat. Pra këta bastard që drejtojnë këtë vend, në vend të ngrihen qimet e kokës për punuar 24 orë 24 për të çliruar vendin nga krimi organizuar nga droga, ta ngrën kompani private e pa dëgjuar në historinë e Shqipërisë. E pa dëgjuar. Pse është e pa dëgjuar? Kur ndërtuan policitë private, cila që arsyeja? Që arsyeja që disa funksione të caktuara, të cilat duhet të ofrohen nga private, për cilat ka nevojë, u krijua kjo mundësi e madhe, ju e dini që prej kaq vitesh, ju vetë jeni subjekti që përdorni policinë private. Por që policia e shtetit të afrohet si një kompani sigurimesh private, po kjo është turpi i mbaruar dhe kjo ishte hapi i fundit për ta dhënë, po doni mund ta vini në headline-et tuaja, për ta dhënë dhe policinë e shtetit me PPP dhe për t'i vënë përfundimsisht një gur të madh i zyrave të shtetit edhe për të deklaruar që këtu në këtë vend shtet nuk ka. Ka kapacitet e policia shqiptare për ta bërë këtë, teksa kemi dëgjuar nga diskutimet e fundit nuk kanë mundësi të mbulojnë ndoshta edhe ndeshjet në stadiumet e vendit për të garantuar rendin dhe sigurinë. Pyesni këtë Derdimenin, se ca quhen kriminal të lëshën, po ky është në radhë parë një turp i uniformës dhe i turp i gradave të tij. E kuptoni pra polici private më mor. E kuptoni çtu bëj komente më tepër se kaq. Ta thonë, më vriten njerëz atje në stadium, thot nuk kanë policë, thot si duhet i ka futur në njëri mendjen, se këta janë gjithë hajdutëri e gjallë. Të rrëmbejmë, bëjmë këtë kompani, se bëjmë në një gjë, se këtu del në një lek, këtu del në një lek, kjo kaq është mentaliteti. Dhe i thonë rrezik në një klubi sportiv, që do sigurit i merr ata tanët, se këta i kemi më të fortë, i kemi më të mirë neve, i kemi më të përgatitur. Merr po, paguaj lekët. Se ky është kuptimi. Se si policia e shtetit e afron njerëz thot, hajde të japun shërbime private. Shqiptarin fal, vini, bëni një sondazh. Po doni, kam metaforikisht simponojmë çfarë duhet bëni ju. Në rast se nuk përgjigjet 99% e shqiptarëve do jenë të pataksur, vetëm nëse do jetë 100% do jetë vetëm ky lesh çfarë ka ky, me këta të tjerë të veliur me vetëm këta do votojnë kundër. Se 99.99% e shqiptarëve do çmendën. LSI socialist demokrat pa parti me parti që vinë nga migracioni që sjell do pataksen. Kur ta shikoni këtë lajm, ta shika dal në portale, keni për të lexuar komente të tmerrshme sepse as shqiptari më i fundit. Ora ai militanti më i thekur i partisë mund të kuptoj dot që policia është polici që vetëm e privat do mbuloj dasma, do mbuloj sebep e tjera, ka ditëlindje në një që ka para shumë atje, do i thotë, merr ca policë shteti janë të mirë, më të sigurt ata, se kam djalë në njëri do ketë ndonjë ka gëzim, ka bërë një fëmijë syneta, në gjithë siç janë këto zakone, do të çojë policinë e shtetit të bëj qokën atje. Ndërkohë, zoti Vasili, kemi ndjekur edhe një ditë më parë protestën e opozitës, do të vijojë me këtë aksion opozita, çfarë po ndodh me terrenin? A janë të qartë qytetarët shqiptar çfarë ofron opozita? Keni mundur të shpalosni platformën në të gjitha qytetet? Çështja. Platforma e opozitës ka disa momente shumë të rëndësishme ku qëndron. Momenti i parë është dhe i palëvizshëm është çlirimi i vendit nga krimi dhe nga kapja. Ju kuptoni se çfarë situata është. Së dyti, një platformë ekonomike shumë e qartë, ku taksat janë të qarta për çdo qytetar, pa historitë e poshtra edhe të pandershme, si histori për hejdutësh të taksës të ndershme, ju keni dëgjuar taksë ndershme, progresive, aty kaq andej pa kaq. Dhe sot opozita shumë e qartë dhe për planin ekonomik, dhe për politikën e taksave të ulta, dhe për politikën e taksave të qarta, pra secili njeri e di në fillim të vitit në fund muajit cilat janë detyrimet, ulje shkurtimi e abuzivitetit me gjithë llojet e taksave, qëndrim të drejtë për probleme delikate siç është problemi i karburanteve në mënyrë të veçantë, cilat janë një nga krye hajdutërit me cilat përballohen shqiptarët, zhdukja përfundimtare e konceptit të më shkatërrimtar me cilat janë përballur shqiptarët, që kishte të bënte me shëndetin falas, kishte turpi më i madh që mund të ekzistonte, rikthimin e paqes, qetësisë, ligjshmërisë dhe autonomisë nëpërmjet ndryshimeve të rrepta ligjore dhe me një financim minimumi 5% për arsimin,
Pra që janë shtyllat e mëdha të programit dhe një programe sociale me krye fjalë punësimin e vërtet, jo punësimin që thonë këta kemi realizuar do bëni 300.000 vende punë dhe ikën 400.000 vetë nga Shqipëria. Ju e patë të gjitha llojet e sondazhet, Gallupit e gjithë këtë doni, gjithë sondazhet e botës, mbi 65-70% shqiptarëve duhet ikin dhe po kaq 70% duhet ikin të rive. Për të bërë të pamundurën të ndalim këtë rrjedhje dhe për të hequr atë kriminalizim që ka ndodhur në Shqipëri, ku jemi vendi i parë azil kërkuesve, jemi vendi i parë për trafikun e minorenëve, e dini, dhe rrezikojmë dhe çështjen e vizave, siç e dini, në Parlamentin hollandez është diskutuar vënia e vizave për Shqipërinë. Pra, ky rrënim që e ktheu Shqipërinë hapa të tëra pas dhe e la praktikisht pa shtet, duhet pra ta rivendosim shtetin dhe me këto politike ekonomike shumë të qarta, politika shoqërore shumë të qarta, pra din shumë qartë njerëzit që shpresin nga opozita, arsim, shëndetësi, ekonomi, në punësimin e veçantë grave dhe të rive, kanë shumë qartë që kanë edhe zgjidhjen dhe alternativën, e cila është artikuluar jo vetëm nga puna e gjatë e opozitës dhe më parë, pasi opozita këtë program do ta vendoste që 2017 u vonuan kohë, po ndërkohë duke parë se si është thelluar, sigurisht duke u kputur kokën koncesioneve, pa asnjë lloj hezitimi dhe për të rikthyer atë paqe në Shqipëri që ka të bëjë radh parë me mirëqenien. Shqiptarët duan të ndjenë, këtu do ta mbyll përgjigjen time, që jo dëngtat dhe mashtrimet pafund që dëgjohen statistikore, po të kuptojnë që në këtë vit patëm kaq para më shumë se sa një vit më parë. Dhe të mos paguajnë taksa abuzive pafund, duke filluar nga zabërhanizmi i Bashkisë Tiranës me taksa pafund etj. Pra, një shtet drejt dhe një shtet transparent që din ku e kanë të drejtat dhe ku i kanë detyrimet ndaj tij, pa mund të abuzoj kurkush me ta. Kjo platformë është shumë e qartë dhe në pikpamje të programit dhe të zgjidhjeve, njëkohësisht dhe një qëllim shumë prerë për të rikthyer shtetin dhe pavarësinë e institucioneve. Pa gjyqësor të pavarur, ekzekutiv që kryen punët e tij dhe një parlament që kontrollon dhe siguron funksionet e kontrollit deri në fund. Ju falenderoj shumë për bisedën. Mirënjohje për kohën që më dhat. Do të shkojmë tani në publicitet, bashkë do ndajemi këtu, ju falenderoj për vëmendjen.